Deklarata e zëdhënëses së Partisë Demokratike është një përpjekje e dëshpëruar për të hedhur baltë mbi punën e pandalshme që po bëhet në qytetin tonë. Në një reagim unik dhe qesharak, një parti politike akuzon bashkinë se po ndërron pllakat e trotuareve të qytetit. I shpjegojmë me qetësi Partisë Demokratike, përfaqësuesit e së cilës kanë drejtuar bashkinë e Shkodrës për mbi 30 vite, se kur pllakat e trotuareve prishen, duhet të ndërrohen. Filozofia e vjetër e bashkisë, sipas të cilës kur prishen pllakat bëjmë sehir dhe fajësojmë qeverinë, ka përfunduar një herë e mirë në vitin 2023. Sot, Bashkia e Shkodrës vepron, nuk rri duarkryq. Investimet nuk janë propagandë, por janë një përgjigje ndaj nevojave të qytetarëve. Është për të ardhur keq që Partia Demokratike, në mungesë të një vizioni dhe alternative për qytetarët e Shkodrës, zgjedh që në mënyrë të përsëritur, pa harruar asnjëherë të vetme të sulmojë investimet publike, të cilat janë të planifikuara, të miratuara me buxhet dhe që po realizohen në funksion të përmirësimit të jetës së qytetarëve. Benet Beci, ndryshe nga paraardhësit e tij nuk bën propagandë, por punon çdo ditë për Shkodrën. Asfaltimi i rrugëve, sistemimi i trotuareve, si dhe çdo investim tjetër nuk është pjesë e asnjë fushate, por është pjesë e një programi të mirëmenduar për zhvillimin e qytetit, i konsultuar dhe i miratuar në Këshillin Bashkiak. Të quash investimet publike të shumëfishuara me mbështetjen e qeverisë dhe punën e bashkisë si propagandë, tregon mungesë respekti ndaj qytetarëve që i shohin dhe i ndjejnë çdo ditë këto ndryshime. Është pikërisht ky ndryshim që po shqetëson Partinë Demokratike, e cila është mësuar me gjendjen e përhershme të stanjacionit dhe premtimeve boshe. I bëjmë thirrje Partisë Demokratike të ndalë përhapjen e dezinformatave dhe të dalë përballë qytetarëve me ide dhe vizion, në vend që të pengojë punën e mirë që po bëhet për Shkodrën. Shkodra ka pritur gjatë për këtë rilindje urbane dhe nuk do të ndalet përballë baltës së atyre që nuk kanë ditur asnjëherë as të qeverisin dhe as të respektojnë qytetin.